Prinderit logaritin të jenë heronjt e fëmjeve të tyre, me që të rjetën dhe kontributin e tyre e vendosin në dispozicion të më të dashurve të vetë. Por asti për të tine njofton policia sot nuk është as pak kështu. Njofton për një burë që e ka rrahur në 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 ti e cilat është është në moshtë të thyër, nërse e ka kërstnuar edhe vëllaun djerë rrethorës 17:15 minuta. Zyrtarët policor të sektorit të punëve të brendshme të Tov, Departamenti i Punëve të Brendshme në Gostivar, kanë privuar nga liria 50 vjeçarin PM nga qyteti, i cili ishtë raportuar nga vëllau e ti 59 vjeqar, se kishte sulmuar fizikisht në nën e tyre 82 vjeqare dhe se i kishte e kërsnuar që Ajo është ndaluar në stacionin policor të Gostivarit dhe pas dokumentimit të rastit, nda i ti do të vjoj para shtresa për kace, thuet në njoftimin e policisë. Nuk di e në shkaci që, që i kam bërë djalin të ngrejt dorë ndaj nënës, por dhuna nuk justifikohet në asë një raport, e sidomos jo në raport me atë që të lindë dhe të rridë dhe fatkeqësia nuk përfundon këtu. Nga policia sot kanë raportuar edhe për një nën që është rrahur nga djali i saj dhe nusja. Direturës 7 në stacionin policor të Gostivarit është thirur përbiset zyrtare 53 vjeçari vë a nga Gostivari, i cili paraprakisht kishte qeni denoncuar nga nën e ti 75 vjeçare se a i dhe gru AI e ti e kishin maltretuar fizikisht, ndërse e kishin kërsnuar edhe motrën e saj. Kështu thuet në njoftimin e policis nga ku potencojnë se janë dërmartë të gjitha maset për zbardhje dhe dokumentim të rastit. Por dhuna brenda ditës së djeshme nuk ka përfunduar me kaq. Pjesëtarët e policisë së sektorit të punëve të brendshme të Tof, departamenti i punëve të brendshme në Gostivar, di rrethorës 14:50 minuta, në rrugën 18 Nëntori kanë ndaluar 20 vjeçarin FH nga Gostivari. Ai është raportuar nga fqinji i tij me inicialet ME se në këtë rrugë ka sulmuar fizikisht, pas çka është ndaluar në stacionin policor në Gostivar për zbardhje dhe dokumentim të rastit. Kujtëm se dhuna në familje ka egzistuar gjithë një, por viteve të fundit, viktimat kanë marrë godzimin që ta denoncojnë të njetën, si forme vetme, për të mos qenë viktim permanente e dhunës, por edhe për të vetë djesuar dhunuesit për të mos e përsëritur veprën.